Начинаем с последних новостей из Донбасса. По данным нашего Министерства обороны, бойцы ЛНР продолжают наступление и продвинулись вперед на 3 километра. Подразделение ДНР на 16 километров. Кёшня пьесенга рапортими ситуатус на Украину дитане парнгане программе на ТВС и цилёшна пронсита Газпром, не компания контролу арнга Кремлини рапортом BBC. Газетарату фокусуан эксклюзивишно Донбасс, не району Украины линдоре. Rusia pretendon se me 24 shkurt ka nisur luft për militarizimin e Ukrainës. Nuk përmendet askun konvoi gjatë 1 kilometër që lëviz për në Kiev, për të cilin është njoftuar gjithë bota, shkruan BBC. Они ведут себя как фашисты в самом прямом смысле. Неонацисты ставят военную технику уже не просто рядом с жилыми домами, а там, где в подвалах укрыты дети. Në kanalin Rusia 1 dhe kanalin 1, dy kanalet më të ndjekura njëkohësisht të kontrolluara nga shteti, në lajme thuhet se forcat ukrainase janë fajtore për krimet e luftës në Donbas, duke shtuar se kërcënim për civilet janë nacionalistët ukrainas. Ndërkaq në kanalin shtetror 1 të Rusisë, krahas programit ditor, janë publikuar dy foto të të njëjtit mjeti të shkatruar. Fotografia e mësipërme tregon një automjet ukrainas të shkatruar në Donbas në vitin 2014 dhe fotografia më poshtë është një montazh i përdorur nga ukrainasit që pretendojnë se ishte një automjet rus që ata e kanë shkatruar tani, thuhet në lajmin e BBC-së. BBC ka realizuar një studim në lidhje me atë se çfarë informacione shmarrin rusët nga mediat në lidhje me luftën. Për krahasim janë analizuar disa nga kanalet më të shikuara në Rusi dhe të kontrolluara nga shteti. Prezantuesi i kanal 1 thotë se ukrainasit po përgatiteshin të granatonin ndërtesat e banimit dhe magazinat për të provokuar civilet dhe forcat ruse. Kur flasin për Ukrainën, nuk flasin për luftë, por e quajnë një operacion ushtarak, çmilitarizimin që synon strukturat ushtarake. Fajsojnë Ukrainën duke pretenduar se Ukraina përdor gratë, fëmijët dhe të moshuarit si mburoja njerëzore, e ndërsa mediat perëndimore raportojnë se ushtria e Putinit po lufton në Ukrainë me rezistencë të fortë ukrainase. Mesazhet në programet ruse tregojnë se sa i suksesshëm është operacioni ushtarak i Rusisë, thuhet në ulumtimin e BBC-së. Një numër i madh i të rinjve rusë informohen përmes mediave të pavarura apo rrjeteve sociale, shkruan BBC, por autoritetet po përgjigjen duke cenzuruar mediat e pavarura.